Dëshira dhe Vullneti për bashkimin e një kombi të ndarë që prej vitit 1953 ka zbritur në stadiumin e qytetit të Incheonit në Korenë e Jugut. Organizata jo qeveritare, Kultura Hyjnore, Paqja në Botë dhe Rikthimi i Dritës ka përmbyllur në këtë mënyrë samitin e saj vjetor me anë të një manifestimi të madh. Kultura Hyjnore, Paqja në Botë dhe Rikthimi i Dritës, një organizatë kjo me statusin e vëzhguesit në Kombet e Bashkuara, prej vitesh përpiqet të bashkojë kontributin e njerëzve nga e mbar bota me qëllim promovimin e paqes. Më shumë se 25.000 vet ishin mbledhur në stadiumin olimpik të Incheonit në këtë manifestim të jashtëzakonshëm. Qëllimi kryesor i këtij evenimenti këtë vit ishte nxitja e iniciativave për bashkimin e Koreas së Jugut dhe të Koreas së Veriut në mënyrë të paqtë e me një sistem demokratik. Në këtë takim të madh përshëndetën edhe politikanë nga vende të ndryshme të botës, si ish presidenti rumun Emil Constantinescu, ish presidenti Ukrainës Viktor Yushchenko dhe mjaft personalitetet të tjera nga gjithë globi. Në manifestim nuk mungonin as përfaqësues të grupeve të ndryshme fetare. Të gjithë të mbledhur në këtë eveniment, i cili filloi një ditë më parë me punimet e konferencës e vijoi tani me këtë manifestim, treguan qartë vullnetin për promovimin e paqes në botë. Në një botë ku konfliktet nuk mungojnë, por në rast se ekziston dëshira dhe vullneti nevojshëm, konfliktet mund të zgjidhen edhe me mënyra paqësore, duke nxitur bashkëpunimin mes popujve të ndryshëm.